Hujen i shok Kosova Gaming TV, unë jam Shuki. Ra kthyj me video në radhës. The Division. Ja të një mu këtu me shok e përmdo këtë në diqen shok, shka me bo. Me shliru që të vend. Opa, këta e në gjelë për tonë. Kuqen, kundështar. E, kundështari. Ti e maj mali. Se unë me ka të të shvëllitej. Defense, të nga bo defense, a? Keni pak pluma shok, po pa. Për të mas jesti ti, për nga jem. Opa. Këta ko kanë tonë. Tanë ko, që kjo lëve ko ka qështu me pështu venin, me qelë venin. Opa. Malu qëtu. Kima qo shok, kima tuj qo. Zahar t'i kush pi për mos, për shumë, janë i që më skuq. A mi lo, tu ma... Gjo, gjo, opo, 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 për ashtë kuqen. Par ashtë pa pluma. Te komen, qështu. Kujeve! Pa komu? Që të po ma qërë defense piken? Ta dojnë ma, na dojnë ma mbyt. Plane në kini shumë të mirë. E baseball, po dush ma mbyta? Më është kuqen. Shumë keqë rash, shumë keqë rash, rash, rash. Ime ngajtë po, më defensë më shkoj. Prenin defense shok se piktu me s'ka sen, unë i mbys pa ti, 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 ti. Bra! Objektiv komplet. Qëtu me s'ka në sen tash, bra! Kredit, XP. Can you open this door please, thank you. Kemi një kufer të vogër shok tu. Opa, me ka ty dyr jena bo, ty dyr. Inventory. Mare. Qa ty dhe? Bandita të këqi. Abre këtë që kanë. Se ti shokë shka me bota shkëtu e qërëm i një mund këtë në ve. Në me shku edhe të këtu me me shku me shqyrë. Në s'konë me ndimë o si duke në e kujna. Opa.
zona më shelë ku kam të. Ku përshkesh? Kam përshkesh me tjerë? Po, që shpëshjet edhe aty me dojnë a minimu. Opa, mjeka më ka po. Paske këtu bandita më qëllë. Shka për duar e plakë? Sko kanë shumë. Gjerë për këtë ku ka jemi. Opa. E se në kutë sko. Po gjymë bomba bandita këtë qi. A mi lovë të më plumi. Së përpitoni, a? Edhe këtë arena në vogële qire, për shumë këtu më s'koti kujra, një mune e sëmë. Oh, medik. Qëtër sënë, opa, që t'i shka një keju, më të t'i shka kemi gjithë. Tek, tek. Edhe, opa, më të t'i shka. Jo, knera këtë. Ola një kësie kina një. Një penqë. Një më shefën di këmë të e kam shelë. A, që kërë më shefën. A, mund ti mëna? Skona i më më tori në se më lipi. Ta një. Lote. Ma, misjam. Mision as kemi shok. Një e kina po përshku në ble alfën të me kallu misioni. Kuj e mune? Ma. E të pëtan për jashtë. Shok dulla për jashtë që tu edhe tash tashoj. Kena qelë edhe këtë veni këtu. Shkojnë atë kjoj veni këtu. Që jemi në video të tjera shumë shpeti me tjera loj edhe me Division Britani nesër në ashtë ose mas nesër. Qëtu që mësane dhe bo like, share, comment, subscribe i qau këta pak, që jemi në video rrash. Bu që kini.